Kryetari i Aleancës për Kosovën e Re Begjet Pacolli ka deklaruar se është gati të largohet nga koalicioni qeveritar nëse një gjë të tillë ia kërkon kryeministri Thaci. Deklaratën e tij Pacolli e ka bërë për KTV pas zërave se partia e tij në shumicën qeverisëse mund të zëvendësohet nga AAK, tani që Ramusha Radinaj u kthye në Prishtinë. Nëse PDK kërkon largimin ton, ne jemi gati ta bëjmë. Megjithatë, AKR mbetet gjithmonë e gatshme të kontribuojë në të mirën e vendit, ka deklaruar Pacolli. Me lirimin e Haradinajt janë shtuar zërat se partia që ai drejton Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës do të jetë në koalicion me Partinë Demokratike të Thaçit. Vetë Haradinaj ka deklaruar se është i gatshëm të bashkëpunojë me të gjithë faktorët që duan ta çojnë Kosovën përpara. Një deklaratë e tillë është bërë nga ish kryeministri në një seancë të posaçme të kuvendit, të realizuar për të nderuar atë dhe dy bashkëluftëtarët, Lahi Ibrahimaj dhe Idris Balaj, pas mbylljes së procesit gjyqësor në Hagë dhe lirimit nga të gjitha akuzat.